Të nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Me gjithë zemër ju uroj të gjithëve të keni një ditë të mbarë dhe plot shëndet. Nëse do t'i drejtoheshim figure të një zonje shkodrane tepër të veçantë dhe me plot gojen do t'i thoshim ajo është e jashtëzakonshme, sepse në gjithë aktivitetin e saj orrok, plot pasion dhe dashuri të gjitha fushat ku ajo ka prekur me një mjeshtri të madhe, ajo do t'ishte zonja Artenca Tufi Kruja, sportiste, basketboliste, kapitene e ekipit kombëtar, mjeshtre e punës së dorës, në rrobaqepsi, në stilim, në modelim, por edhe në qindestari, një menaxhere e jashtëzakonshme, e mbi të gjitha, një grua, një nën, një bashkëshorte, një gjyshe, që di si në një fushë loje ti menaxhoj të gjitha me një mjeshtri të madhe. Kohët e fundit, ajo ka marrë një titull, i cili i drejtohet asaj pjese shumë të bukur, të fillimit të aktivitetit të saj si sportiste dhe vazhdimit më pas të rolit të basketbollistes dhe kapitenes së ekipit kombëtar. Presidenti i Republikës e ka dekoruar me titullin mjeshtër i madh. Sot është pranë mikrofonit të Mirëmëngjes Shkodër. Mirëmëngjes Zysh Artenca, mirë se keni ardhur. Se gjeta, është kënaqësi për mu që sot të flas në këtë emision dhe t'jap disa gjana për qytetin e Shkodrës, për nërimin që më ba me marrjen e këtij titulli, edhe krenari që kam qenë antare e klubit sportiv Vllaznia për vitet tana, edhe këtë antarësim e kam mbrojt gjithë kohën. Jam mundu me dhanë maksimumin në të gjitha fushat e sportit. Kam fillu me atletiken, me një moshë Shumë të vogël, ha? vogël, dhe kam vazhdu mandej me basketbolin për një periudhë ma të gjatë kohë. Fillimet e mia në atletik ishin krejt rastësore. Një kampionat që u ba në shkollave të vjeçare, zona vendin e parë, me vrapu, ka që ishte ai koncepti i sportit. Edhe me përfaqësu drejtësisht shkollën, aty natyrisht ishte i pranishëm zotni që na thanë Fet Dizdari, me kronometrin dorë, që shifte rezultatet. Erdhe shpejt, mori disa dvana, mas pak diq me thret baba dhe thot keme shku me vrapu në atletik. Nuk du. Ishi fëmi po thuese. Fëmi ishe sa kishim marru klasën e 7, atë ka qenë 7 vjeçare. 7 vjeçare, po. Unë e thash nuk më pëlqen me dalë në atletik, sepse të e din unë kam shumë qef me vazhdu për piktur. Ka ardhë, thash, profesori që mbate vizatim, ishte edhe shtëpia Pionerit në atë kohë, ishe Gatzojzin, këtu kishe Simon Hoten, ja, tha, i kam dhënë fjallën Fetit, tha, dhe keme shku. I kam dhënë fjallën profesor Fetit, e çfarë marrëdhëniesh të besës? Patëm një rast pushimet e verës edhe shkume në Kavaj. Edhe daja na premtan me na qunë golem tanë grupit Nipa Amesa të dilen. Kampionati këtu fillotet mërkurën. Edhe për me ndaj fjallës baba qënë agjen e nëns me marrë me më prunë Shkodër. Erdha në Shkodër, nuk kishe ba prova në stadion, nuk e dishe që nisja bahet me pistolet, me një vogël. Në moment keme fillu me vrapu këtu edhe me përfunu atje, ishte 200 metësh
Përpriqë se ishim su gati niso, edhe përpriqë kur, po ishte janë këtë Nisja. në gjej një krisën, edhe zëtë i feti niso, shi gjetë, shpet, shkova atje e para, edhe theva rekord për moshat kuptohet. Kur erdha në shtëpi, i thash nuk dal ma. Sepse kështu ishte edhe e fiksu menja, nuk dal ma, se nuk më pëlqen. Por kjo nuk dal ma, zotni feti nuk pëltote me i njek. Kemi folur pikërisht për këtë temë, sa gjatë bukur. Me i njek nuk pëltonte. Erdhe atë ditë najti, pio dhe i kafe dhe filloj manajna në ata favoret që mund të kem, anaj e kënaj. Masi iku, i thash, po mi këzët një feti, pëse nuk e fut atë vajzën e vetë atë në stadion. Baba qeshe dhe tha, pa diko, nuk ashtë talent, tha diko, Nuk mund të jenë të gjithë. Pra naj, thët, asi. Kështu që më najnën, unë në futa në gjimnaz, me grupin e shoqeve që ishim. Prej gjimnazit më najnën, përsëri me dëshiren e zotni fetit me sa duket, kalova në pedagogjike. U ban disa. Po. Aty më ne kam vazhdu me atë grup që vetëm kena thyu rekorde Me atletikën. me atletiken. Edhe kena dzënë vendet para. Ishte një grup shumë simpatik vajzash. U kriju tamam një familjaritet me zotni fetin. Edhe deri në vitin e tretë. Aty të viti i tretë fillunen me nato hek pak edhe në basketbol, se kishte pak vajza në atë kohë që merreshin me sport. Ashtë merit e tyne vajzave që i dhanen Shkodrës një vazhdimsi atletiket që vetëm vendet para, vetëm rekorde. Rekord Mimoza, rekord Valdeti, rekord Fazileti, rekord Zushi, rekord kja. Do më thanë, u ba një grupi pa imagjinushëm. Por atletika është edhe e vështirë për me u vazhdu, sa është garë individuale. Filloj me më tërhek pak sa basketbolli, masi na molen me njekit 3 ashtë na futen disa vajza. Aty më duke i fusha e basketbollit shumë e vogël, ka asu me fushën e stadiumit. Me pistën fort. Me pistën me 400 metrë, shatë me stërvitjen, ma atë kja mu dukte si me ka një kuti shkreqet, si me dujtë atje. Aty fillova basketbollin mamaj, edhe kam lujt për shumë. Me kë keni vite. Pasur trajner? Fillimisht trajner kena pas Sander Lacen. Manaj trajnerat kanë vazhdu, kote fundit kena pas Mohamed Sokolin, shumë trajnerat mirë, rigorës në punën me vajzat, me gjithë që e vështirë për me gjithë elementin. Një periudhë kohet kena pas si mas mundësive që ishin Skender Osmanin, ka keni fundit në fakt, kur e kam lanë sportin. Lonim me shpirt, lonim pa asë një pretendim, në fusha ka një Spartak, në fusha krejtë shtrume me modeste kuqe, për me një knarëci të jashtëzakonshme, sepse shkallët ati kanë ishin gjithmonë të mushën plot, ishin me shumë entuziazëm, nëjshin vajzat e basketbollit edhe të volejbolit kur banin nëjshe aty, edhe e njënin vedin shumë ngrohtë në mes tifozave Shkodran. Shkodra ka tifoza të jashtëzakonshëm, që nuk din kur me qa, me të hy, për vetëm me të respektu, edhe me kenë mundësi edhe me të nëmu për në një diqa. Por edhe rezultatet me basketbollin ishin jashtëzakonisht mira. Shumë shpejt arritëm u pas, si që thati u kapitene skuadrët e Vllaznis, për shumë vite. Atëherë në ishe nërkombëtare kishte shumë pak, sepse t'il ishin kushtet atje, vetëm me kinezet kena ba 3 takime, edhe aty lojshe me Shkodrën, përforcuse me
17 janarin, përfaqësuese me Elbasanin, se këto 3 vende ishin caktuar. Edhe një prej atyne kinezëve më mante në mend me sa duket edhe thot, ti hem atje, hem këtu. Se tilla ishin kushtet, pasi do ishin lojtare të forta për me përforcu ekipet. Edhe një periudhë që unë u martova, edhe qeshem ka i herë kur e kujtaj i them mirë dakord, veç se flitet që ekipi do të dalin jashtë. Edhe unë du që nëse ekipi shkan, të pas pengohem për me shku me lujt një herë të pakten jashtë. Si përfaqësuese Shqipërisë. Volejboli i vajzave Dinamos dilshin jashtë vazhdimisht. Kurse basketbolli kishte met në vend numrasi i thohet, nuk pa kishte rezultatet e këtyne. Megjithatë, unë u martova, sepse kjo pa vazhdote ma gjatë, edhe një ditë kishe linë djalin, e kishe djalin 2 vjeç ka ken, drejtanin, edhe me vjen një ftesë, unë kishe nërprej aktivitetin natyrisht se atje. Me vjen një ftesë edhe thot të kena ftufet në ekipin kombëtar, megjithëse që unë kishe një vjetë që e kisha nërprej krejt komplet. Për shkak të fëmijës. Po, pikrisht. Mandaj ishte edhe diçka tjetër, sepse unë kisha në ambient. Në shpinë e baba, si tholen atë nana, ata ishin mësume aktivitetet e mia, ishin mësume gjitha këta e coni, nërsa këto asnjëherë nuk gjeta, si me thënë, penges, kohë. Njerëz të përparuar, Asna vjehra, as shtëpia ishte plot, kunatat, jetojshim të gjithë bashkë, por me një mirë kuptim, ka i herë edhe me humor, si dole, si shkove, se edhe për ta ishte një diqa e veçantë. Ishte edhe koha, duhet me pranu njeriu të bash një hap tillë, por edhe aty gjeta një falë mbështetjet natyrisht, tu ju mundu që t'ishe shumë, ndoshta ma normal, ma e gatshme për gjitha probleme që ishin në shtëpi. Se kishte shumë probleme. Natyrisht. Kur në këte kohë bëhet inaugurimi i Pallatit Sportit, kisha atje, edhe të bata një nëjshe miqësore. Unë ishe nuse e re, si me thanë, edhe ba me një nëjshe miqësore aty, kishin ardhë dhe shumë personalitete, se ishin të mërthuru në këta dhe me fejnë dhe me kreqesi u ba kisha, u ba... Ishin koha që evidenton të disa gjana. Kishtë ardhë dhe Adil Qarqani aty me marrë pjesë në këta garat, në nëjshe. Lujtë me aty fitume, a dit me një ekip që kishin ba ata 2 vajza për Tirane, 2 vajza ashtu njësi mix me Vllaznin. Ba me një loj shumë bukur me të gjitha vajzat. Edhe aty me të thënë drejten me nova se pa e nërpres të shti sportin. Mu dukte sikur që je gjatësia sportit sikur i vite, si me thanë, fundi, masi u bana edhe medial. Por ishte mësuese edukimit fizik, punojshe me klasat sportive, aktiviteti ishte dasht e pa dasht me këta, rezultatet shkollës 7 nënori të vajzave të klasave sportive ishin gjithmonë shumë pozitive. Kur me erdhi ftesa, e kisha majtë edhe nuk pa fliqe, me tanë të drejten nuk pa bajse sa. Por para se... E thoshte diçka, ajo ftesë. Ajo ftesë më dha atë ego në sportit. Kishe qef që ta provojshe edhe këte njërë. Me shumë dëshirë, e parashtrova i herë me bokin tem, i thashtu, pa është djali i vogël, veç ka që pëla. I thashtë djali në regull dhe jonë, pa e qajtë e nana. Si është aja nana gjithmonë? Nanat
Shkodrani, me atë zemrën e gjanë, me atë mirësin, me plotsu çdo të shirë pozitive të fëmijëve. E vërtet, shumë e vërtet. 2 djemt ishin ushtarë vëllezërit e mi, edhe pa tjetër, thët nana, pa tjetër, bjere djale, pa që të thotë e qenami, mora një si po i thash, po, peshti po bisedoj edhe i helme, e mirë, tha, e fshirë ishte, sepse ishin 2 muj, Kuptohet. 2 muj Realisht vështirësi, po. Tiranë për Në grumbullim, trajnimin, në grumbullim, se po. kishin ardhur trajnera kines prej Kinet. Megjithatë, i bana ballë me vështirësi. Djalin vite e mshaq me gjithë djalë, shtuna e dile që kishin pushim, ka i herë del që nga 2 herë jam kthy edhe unë në Shkodër, por nuk pa du me fol sot për këte, kur vjen momenti me mpru dokumentat nga Shkodra, Shkodra nuk më sjell dokumentat, më sjell negative, për problem biografijet, asgjë, sepse unë isha mesa. Absurditet. Ishe mesa e filanit, kaq ishte problemi. Kishin gjetal një 2 kleçka tjera, edhe më thot trajneri që ma lëshalë si më pjetë këq se të artenë, se të kjo thët është një problem që nuk mund të zgjidhet se është tepër vonë, që banë Shkodra, një tjetër ishte edhe sekretari i partisë të grupit aty amaj. U mërzita jashtë maset, merë dhe shumë keq, gjithaj mund, gjithaj sakrificë. Isha ditë nëj, këto shoqet ishin të u bagati, sepse e banin me seleksionim, se gjithkon ka bryla, kuptohet. Edhe këto shoqet me thanë të drejten, se u ba me votat msheta, cila ka qef atje. Megjithatë me votat e shoqeve të grupit, se ishim 20 fillim, u seleksionun 5, kishin me 15, hoqen edhe 5, kishin me 10. Këtyne shoqeve i vite keq, një moment trajneri thotë, është i në qofë që jashe atëherë s'po votojmë për Artencën. Jo, ishte përgjigja e vajzave, Artenca do të vinë me ne. Me shumë peripeci, u ba votimi tjetër, bile 2 vajzat 17 nënore që alam shkrujnë, alam flasin, sada që janë jashtë edhe janë lartë, dolen të 2 nga 5, sepse 5 17 nënore naturisht ishte ma e preferume se kishin trajnerin. Dolen ato vetë nga 5, edhe më futen mu një 5, 2. Edhe unë voten teme naturisht e edhe ashtë vetes, kështu që të i kenë në 5, nuk kishte që të bate askush. Dola prej aty, masi u ba lista u banën tana, por ishte e gatshme një tjetër që të vite me më zëvënsu, se shkojshim në kampionatin Europian në Gjermani, ka kënë 71. Me më në atë kohë, kur s'kishe la, askush. Por, një moment një nipi burit, më thot, një gjë thot, se i erdhi keq gjithve, edhe djemve të ekipit, edhe këtyne krejt. Një lanjë që u përjetu. Një qudi se ke luajt gjithë jetën, që është 13 vjeqe, në fushat e sportit, në atletik, në basketbol, në kombëtare, këtu, të dalin, nuk e di pse e bani Shkodra këte. Nuk e di, por njerëzit që kanë kenë aty, me sa duket, kanë dasht me kenë shumë të në rregull. Si përfonim, kam shku atë ditë, kishte, kur e kujtoj, vjen me qesh ditëlindjen e Adil Qarqani, kishte 50 vjetorin. Edhe unë kam vesh një fustan që vesha ditën kur kam shku te Pallati i Sportit që u ma inaugurimi, masi vetë përgëzoj për lojen, për majshen që i bame, edhe sa më pau, qa ke thama i Shkodrane? Pa i thash të shti, një kohë kur flitet për emancipimin e vajs edhe të grave, unë me fëmijë të vogël, baj sakrificë, vi këtu, baj 2 muj, stërvitje, plus asaj që kam bata në jetën.
Shkodra, tha. Haj, se rregullohet. Në fakt, mrena 24 orëve, u banë dokumentat e mia, pa kalu absolutisht në për qytetin e Shkodrës, hiq, erdhen dokumentat, edhe u banë nisja dhe shkova në Gjermani, ku mora pjesë në aktivitetin. Por, me thënë drejten, me zemër pak të thyme. Si luajtët atje? Atje kem lujt në një nejshje me kohë të plot, në një nejshje me zëvendësime, po? Me zëvendësime, por përballja e parë me ekipet ndërkombëtare ishte një mrekulli, do me thënë. Kena fitu një nejshje me Zvicrën, qeme të i fitu edhe me Rumunet, për shumë pak pik, por si të qoftë si herë e parë, sa unë shaf edhe sot që pa shkojnë, pa vinë, pas një rezultat, s'ka janë zojat, si me thënë, ala me u përballë. Atëherë u kthyme në Shqipni, erdha shumë e planume, me mendimin që kohë ma nuk do të klasë. Megjithatë ishe. Por gjithsesi ajo periudhë mbetet shumë e ndritur. Shumë e ndritur e jetës suaj. Është periudha ma e bukur, kur lot pa hile, pa asnjë të mirë materiale. Unë bëshë 6 orë mësim paradite dhe shkojshë 3 orë stërvitje mazdreke. Pa asnjë favor, bile edhe kujdesari i klaset. Ta thani herë në drejtorit, pa i thamë, ma ka rej këte kujdesarinë e klases, ata i se e manti. Du me thanë, këta e për vite shumë të bukra, vite që ju do të me toleru shumë, edhe kashi familjes, edhe kashi vetvetes, por erdhe momenti që Po, se sporti gjithmonë ka një kohë. Ka një kohë. Megjithatë, unë kur bisedoj me zonjën Artenca Tufi, nuk mund të lë pa përmendur atë shtrat të ngrohtë familjar që e ka mëkuar, e ka rritur, e ka eduku atë atmosferë sportive në familjen Tufi. Emra të nderuar, emra me kontribute të jashtëzakonshme. 2 mjeshtër të mëdhenj. Përmendim me shumë respekt mjeshtrin e madh, trajnerin legjendar, do të quaja Vildan Tufi, vëllain tuaj. Por edhe vëllai tjetër, Cufi, ka qenë sportist, edhe motra tjetër, Mimoza. Pra, ju si familje jeni familje sportive, apo jo, familja Tufi? Ashtu është, nuk kishim pengesë për aktivitete. Prindërit mi ishim të kënaqur që ishim tipat gjallë, ishim tipat të shkathët, vazhdojmë shkollat, ishim nxënës të mirë, por krahas kësaj ishte edhe kjo dhuntia tjetër që se shumë mund ke pas në Shkodër që kanë pas dhunti, që kanë pas mundësi për me u marrë me sport, me aktivitetet ndryshme, por pengesat e familjeve kanë kënë ma të shtrëngume. Nërsa na, jo, nuk e kena pas asnjëherë. Për prindët e mi mjaftote që na t'ishim të shnajtshëm e para, të kishim, si me thënë, mundësit, hapsina, për me zgedh atë që na pëlqete. Që t'ishim gjithmonë të grumullum. Në shtëpinë tonë gjithmonë vishin njerëz, si shtëpiat e mëdha shkodrane, me obove, me bahçe. Gjithmonë lojshim, gjithmonë e kujtoj një fëmini shumë të bukur, një dini shumë të bukur, po ato të la nuk na kanë fut në ato të lashet që... Pra asgjë frenuese, përkundrazi, çdo gjë që ka ushqy pasionet, dëshiren, atë bashkëpunimin mes njerëzve, se gjithmonë me grupe kolektive
gjithmonë me shok shumë të mirë. Dhe pak a shumë kështu keni gjetur edhe në familjen ku jeni martuar, sepse ju pak më herët thatë që një familje e madhe, por me mirë kuptim shumë, dhe si thua është një familje gjithmonë e kohës, duke kuptuar të gjithë e curit pa paragjykime. Pa paragjykime, me thanë të drejten, se të dalish për çdo ditë diele të losësh basketbol në Spartak, ose dilen tjetër çka ish me lujt në Korçë, ose çka ish me lujt këtu, ishin disa gjana të avancume për qytetin tonë, me thanë të drejten. Por që kur një vajzë, një sportiste, krijon figurën e saj dhe shikohet me plot respekt, kjo nuk është gjë tjetër veç se akoma një vlerësim më i madh. Ju ka udhëhequr sportiviteti në jetë. Edhe tani që flas, unë e shoh që ju jeni prapa ajo sportistja. Ha? Ju ka ndihmuar ajo kohë? Pa tjetër, sepse gjithmonë të ka dhënë dëshiren për me ecë përpara, dëshiren për me kërku të vetja, mos edhe të pa mundënen. Duhet t'jem kjo. Unë duhet të fitoj këte. Për kjo nuk fitohet letë, për me punë, me vullnet, shumë, por kryesisht me mirë kuptimin e familjes. Kjo është të gjitha. Kjo është e vërtet. Familja jeme ashtu si për mama, ka shumë gjana të lidhuna me sportin. Një ditë kë vlau i vogël, Sofi, sa kishte fillu basketbolin. Ishte kalu baba, ishte ka pa, ka gjujt 4 herë, s'ka ba kësh, heq. Ashtë sa pa me janë. Edhe i thët mërët në del edhe qaj i të dy drunë. Na duhet. Ke ba, në shpi, na duhet. Edhe një herë drunës këtu, një herë këtu, një herë barit, pa dihet të shkanë basketbol, thët kë, kur drunës të e pas nërsë. Pra gjithë da me thanë, o kryun edhe disa muhabete tila, ose vili me atë për shemull, se kishte edhe të gashë, kështë vuj gjyle në varë, edhe kishte piksënim prej qimentës me hedhë të muri. Edhe bam ka i herë kur i bite murit, ato mure 4 metrat nalë, ka mure shekullore atë të bam me bate, pa mërë djallë se na shemë murin, da me thënë disa gjana. Gjithsesi, familja ka pulsuar me pasionin. Kalonin me humor këta gjana. Por kjo ishte periudha ma e bukur e jetës, se ishin tanë grumull, ishin të gjithë ajo që më bën përshtypje tek ju, zysh Artenca, është se besoj tek ju paralelisht rri nuk flen të gjitha këto cilësit tuajat. Unë përmenda sportivitetin, sportin, pavarësisht se një ditë vjen që është një periudhë që përfundon, por ai sportivitet qëndron brenda jush. Ndërkohë që të tjera cilësi, siç duket, janë mëkuar që në hershmërinë tuaj dhe më pas janë bërë dominante, aq sa unë me aq sa ju njoh edhe besoj që e kam një farë njohje, ju them që ju jeni një mjeshtra në të gjitha aktivitetet ku ju keni ndërmarr. I drejtohem punës së dorës. Puna e dorës e shpërndar në shumë aspekte. Një mrekulli. E rrënjosur që në hershmëri nga ajo familje mrekullueshme, nga nana, nga tezet e tjerë, por që siç duket është në genin tuaj dhe që është zhvilluar më pas, rroba qepsi, modelim, stilim, qëndisi. Por kjo nuk vjen thjesht si një cilësi vetjake, dakord, si një cilësi vetjake, por ju keni ditur ta hedhni vështrimin edhe në menaxhimin e punës tuaj, edhe në bashkëpunimin që ju keni me të tjerë artizane. Pikërisht puna e dorës suaj ju përfaqëson edhe në Amerikë. Është fantastike, diçka e tillë. Në gjithë Ballkanin juglinor, edhe me Gjermaninë, e keni pushtuar
me punën tuaj të dorës. Të Shkodrës. Të Shkodrës. Të Shkodrës. E du shumë punën e dorës. E du shumë kreativitetin. Më pëlqen Shumë kreative, po. Edhe kur jam marrë me sport, gjithmonë çantën time të sportit, ka kenë një diqa që unë kisha fillu me qenis. Kjo është- Po të betohem, për shembull, marrojshim garen ose Edhe të thuash loje, dikuj që një ishte sportiste, mazdreke. një shutere, një vjen edhe qëndis. Mazdreke, po i bate përshtypje edhe këtyne, por edhe dy korçare që kishim kur u grumbullojshim kështu. Edhe ato të dyja, Punoshin. o një model, o një sen, o një tjetër, një diçka tjetër, pra ka kënë gjithmonë pjesë e jetës teme. Unë kam punu shumë, shifshe me shumë anje ato gjergjefat e mdhaj të nënës teme. Kur punote, se na kenë në shtëpi 7 vajza, na 4 edhe 3 agjës në gjithë një vend. Të gjitha një mosh, këta ma të mdhaja se unë, se i cila kishta gjergjefin e vetë, nërsa nana ishte si ajo drejtusja për këta modelet. Qërdaku ishte shumë i madh, me dritaret hapta të mëdhaja, vajzat e hotnejve që i kishim aty afër, këta të mukejve, kushninat tona. Bishin ato gjergjefat, edhe u bate si me kenë një ekspozit, se i cila punote, se i cila me atë botën e vetë, se i cila me se... Sa bukur. Por ishte një gjash shumë e bukur. Kujtoj atë nusën e agjës, me atë kungullin e ujit, si me thanë, edhe bata e qërupin me dramafile, ashtu me atë, hajde, ma soqoni të shju, si me thanë, me pi uj, maronje, se pa vjen vakti, pa martohet Shqipja, ose pa martohet drita, ose, dhe me thanë, kishte këte knasine këtyne gjanave. Mirë, pa kja që duket ka influencu shumë, edhe të unë, edhe të motrat e mija, edhe të vajzat e aqës. E tjetra ku shkojshim të daja, për shembull, ishin 4 tezet e mija të mrekullueshme, punë bukrat e dërnjas. Ajo me një marsi, me një ajo shtëpia e madhe, me atë korridor, me atë rrugicën e gjatë, me pusin, me trumin, me këte. Aty vetëm u punote. Njëna bante veshjet kontare, kjo tjetja të qepte, sepse... Si mukeshat. Sepse kjo ishte mënyra jetesës të tyne. Kështu që jam rrit një ambient ku vlerësohe jashtë masit puna dorës. Edhe këte më nëjnë nëse e më në men, ka marrë një diktu, sepse në gjova një emision, që fliste Flutra Xhabia, një shkodrane, edhe ju pyta, ajo foli për artizanatin shumë bukur, edhe më thatë, jo, ka ke një emision që Flutra ka dhanë për para, Po, edhe kina ritransmetu. edhe kena ritransmetu, nëse kujtan. Aty krejova lidhjet me Flutrën, sepse vetëm është e vështirë me punu. Nëse nuk bahesh grup, edhe nuk konsultohesh për cilën lloj punet, për çdo gjë Sa gjë atje. Kontaktova me Flutrën, ajo ishte hala, ishte 92, u bana anëtare e shoqatës të grave të qemistarisë, të biznesit edhe të zejtareve. Flutra shumë e shkallët, shumë lërkpamse, për thanë të drejten. E hapur. Ashtu, arriti që krijoi një grup në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Për të gjitha punimet e dorës, për ta, aty mana im lini taman ajo egoja e punës. Dojshe që në çdo panajir, në çdo takim me gratë e shteteve tjera, që atje, dojshe që t'ishe gjithmonë e veçantë në punimet e pranishme, po e pa, po të gjitha t'ishin veç. Nëpërmjet kësaj shoqate, unë kam mësu shumë, edhe jam falënderume që qesh antare e saj, sepse gjeta shumë ngrohtësi, edhe me përçu atë që mësojshe nga takime që kena ba për
Europën juglinore me qendër në Koblenz, në Gjermani, kena shku disa herë, në Bullgari, në Itali, në Sloveni. Ajo basketbolistja e atëhershme rikthehet me një tjetër mjeshtri. Me një tjetër mjeshtri, por gjithmonë me rezultate pozitive. E mrekullueshme. Kjo ishte edhe për shoqatën, se si ishte vetëm unë, kishte edhe shoqe tjera që punojshin e prezentojshin punimet e mia, por këto të mijat kishin shumë era Shkodër. Vlerësim. Kishin shumë. Çfarë punime qëndësia? Fillova si i thohet ato punimet e vjetra të Shkodrës, që janë karakteristiket tona. Se unë mësova që në të gjitha qytetet e Shqipërisë, Gjirokastër, Korçë, Vlorë, Tiranë, Durrës, prezentojshin punimet e tyne. Edhe shifshe që disa punimet të Shkodrës nuk i bajnë këto qytete. Pra na unë me asha atë që kishim karakteristiket tona. Çfarë punime karakteristike? Kryesisht kanë kenë këto puna theron që thohet në Shkodër. Mbushje e theron. Është një lloj mushje që me vështirësi e bajnë. Hyn tek njëra tjetra. Pikërisht, aja është po. Aja duhet më banë atë në mashin një fish, vetëm një fish, sa mund tjetaj, ajo trash që me dalë si buk, pra një finec. Atë më lini edhe ideja më najnën që disa punime të tilla, ti mbledhi, kam gromullu disa, më nëj kam ba një ekspozit në Shkodër, te Kinema Republika, ma mundësunen. Po se? E ba. Edhe gjaja që më ka ba për shtypje në atë ekspozit, ka kënë që unë ka marrë për shembull të merita dhe i kam thënë, që mund të kishtë metën prej hershmëris, prej atje. Kam gjetë disa relike të jashtëzakonshme, shumë të bukura. Por ama gjithkund ku kam shku, me kaq dashuri mi kanë dhënë ato gjana, sa është me u çudit. Një moment bile kjo motra madhe më thot, pa mirë, majten së ti thot, e gjaj thash, o kam pas fatin se kam kënë mësuse në Shkodër, edhe më njofin, edhe i njof. Ata e din që unë vetëm pa ja prezentoj një punë të nanë styne, sa është një gja. Në fundit është nderim, është përfaqësimi atij arti. Pikrisht kja. Edhe ajo skena e kuqe, të teatri, të Kinema Republika, u sistemu paja shkodrane, me të gjitha reliket që mund të ketë një paj shkodrane, cilën kanë shumë dëshirë të përsërisë edhe herë tjetër, me çdo gjë, me jestekët, me jorganët, me gufat, me gjithçka. Edhe na nishim në nej disa punime, jashtëzakonisht të bukura. Kur është mes drita, teatri ishte plot e përplot me gra dhe me vajza shkodrane. Edhe kanë vezollu të gjitha ata punime, ka kanë një kënaqësi për mua, sepse Shkodra është Shkodër. Edhe manajnën fillova nëpërmjet këtyne punimeve, t'i fus manajnën në disa veshje. Pra, elementet pa tjetër në veshje edhe në çanta. Çanta shumë simpatike. Që reklamoni Antoneta Pero për shembull bashkë me ju, ju drejtohet punimeve tuaja. Edhe nga këto manajnën, për shembull u pa festivali në Gjirokastër, kishim ftesë në Gjirokastër, kam shku edhe kam ba 6 çanta ose 7 çanta me tujra lahutës, tujra fyllit, tujra dajres, të gjitha që nisën me dorë, çanta karakteristike shumë të bukura. Me këta edhe me shalla. Por shallat aty manaj u penova, nuk i prezentova. Megjithatë këtu mora vendin e parë, çmim të parë në Gjirokastër. Ku përfaqësoheshin jo vetëm qytetet e Shqipërisë, po ishte Kosova, ishte Prishtina, ishte Maqedonia, ishin gjithë aty. Mora çmimin e parë, ishte një kënaqësi që çmimi i parë tamam i si thohet
Mandaj këta bane I një gjatë. dekretuar. Bane një gjatë bukur shumë, sepse bane një ankan në Tiranë, te Hotel Tirana. Një ankant me tanta ambasadorë, me tana që ishin këta Përfaqësues. Sala përfaqësues. Është unë si vendin e parë që kishe zënë, natyrisht do të merreshe pjesë me disa produkte cilësore për ushqiten. Një e blau. Ishim vetëm 3 artikuj me prezentu. Mandaj në u ba që i 100 vjetori, për i 100 vjetorin, përsëri u ba ekspozita në Tiranë, përsëri atë në mballë ishte Shkodra. Nuk kam lënë kënd. Jam e bindur, ju e keni marrë mjeshtër i madh në sport, por nëse do të kishte përsëri vlerësime në këto mjeshtrit tuaja të artit, të punës së dorës, padyshim do të kishin marrë përsëri super mjeshtër. Shalla shumë të bukur, shalla ku kam përfaqësuar gratë në zanë të qytetit, të Shqipërisë. Aty ka kënë Mërtnesha Geraldin, aty ka kënë Teuta, aty ka kënë Ann Teresa, aty ka kënë Dora Distria, Edith Durham, shalla shumë të bukur, portretet e tyne që nisona me dorë, edhe për këtë një çmim special. Mandaj ka marrë pjesë 2 herë në Sarand, në festivalet që bahen atje, në të 2 herët ka marrë çmim, vendet para. Nuk pa e thëmë për te, unë gjithmonë kam duke ju drejtuar një Shkodra. realiteti. Unë kam thënë gjithmonë Shkodra, pavarësisht ai ishte nominal, ishte vetëm i jemi, por kam thënë Shkodra. Mirë po, atë ditë kishin ba një tortë shumë të madhe, kryetarja bashkisë ta prezentoi, me thënë tana gratë aty,udha çmimi i parë, nuk ka pak, ishte Prishtina, ishte Prizren. Sepse dhe ato janë mjeshtre. Të shti, unë që pa të thamë, janë mjeshtre punet. Po si? Por unë gjejshe mënyrën që ata nuk e kanë, sepse në përmjet shoqatës SHQP-a unë kishe shetit në këta qytete. Edhe e dishe qa kanë ata, qa prodhojnë ata, e qa nuk mundën me prodhu. Ne kishim të zjahon, për shembull, ka gra këtu që i punojnë në mënyrën ma të përsosën, që nuk ka si pahet. Ata i përdorshë mandajnë për punimet që ishin. Kështu që këta jepshin vlerat plus mandajnë këtyne. Ajo që më bën përshtypje është sepse ju jeni gjithmonë krijuese. Ajo që më bën përshtypje është se ju jeni gjithmonë me atë hapin e ritmin e asaj vajzës që merr sprintin dhe dele para një vrapim ndoshta edhe të rastësishëm. Ajo që më bën përshtypje është sepse ju gjithmonë shpirti juaj buron nga ajo traditë. Por ajo që më bën përsëri përshtypje është sepse ju jeni një grua shumë e kohës. Nuk e di. Kjo më bën t'ju them që nuk e shpreh, nuk mund ta fsheh entuziazmin e takimit me ju. Unë para dhe digj bile nuk ka shumë si mjetë, se një periudhë kohë që Covidi, që edhe pata mundësi në shtëpi, edhe me punu, edhe me kriju disa gjana. Edhe rastësisht më dhejnën më kriju ideja që të bëj disa qanta me bicikletë, sepse bicikleta në Shkodër është element i rëndësishëm i jetës qytetare. Disa qanta me bicikletën që më ison. Me dorë kuptohet e gjitha këta. Materialet shumë interesante, ricikluse bile janë, por atje. Edhe i prezentova. Shumë të bukra, patën shumë sukses. Por, manaj, kalova dhe të këta tjera të Shkodra jonë e dashtëm. Po na kena kalan, po na kena ulen e mesit. Po na kena shirok, po na kena shumë. Kulla e sahatit që i thonën. Ato qantat me këto, të shti me mësa ata dojnë punë. Dojtë më zmadhu, dojtë më gjithë materiali. Ai pasioni i hershëm për pikturën, për vizatimin, Këta janë ju kanë ndihmuar. Këta janë të gjitha. Ju kanë ndihmuar.
Janë të gjitha ide. Veçantat e fundit për shembull që kam bërë me këto pamjet e Shkodrës, ata dojnë fantazi, dojnë dorë të lirë për çdo që i bëhet, një bluzë për me qennis për shembull, diçka të veçantë. Absolutisht, Përdor materialet që përdohen këtu. Aja dënat bile me një shoqe temen, Vjollcen, që është aja punë bukur edhe kjo Arta, Minina, jena grupin e qennistareve. Kjo është ajo që ju jo vetëm punoni, por edhe krijoni lidhje. Pikërisht lidhja e punës, na vjen një ofertë për me qennis, molesa, tavolinat, të gjitha lulet e Shkodrës. Oferta ishte e kënaqshme, por ajo do të punë atë ku pa më thu për pikturen, sepse ajo do të në atë shtroje tavolinet, unë të dizenjoj dranofilet, të dizenjoj lulet e vogla, lulet e barit, i do të gjitha, ishte në Amerikë, ishte një dyqan me sa duket, se nuk u prezentua si herë taman se kush ishte, për fati sa i nabite materialin, linon shumë të mirë, edhe pejnat më nëjnën, edhe këto sedhata janë që me zërë gjime, edhe kur e hapshe atë, pra i do të 3 metrëshe, po 3 metrëshe një tavolin me shkru, sa punë. Këtu që taman ajo më nëjë që thu, ajo piktura që dikur kishte fjetë të unë, me një herë më nëjmaj për këte, sepse i shkrimi më nëjë delte kaq i bukur, delte kaq nuk lëviste kërkon as një gjatë, as një hiçkrit e hapun e madhe. Kena punu 6 muj, edhe për çdo muj mund të kena ba 10 ose 12 molesa tavolinash. 3 metrëshe edhe 1 metrëshe e gjysë. Të gjitha me azhure, të gjitha me nuanca ma të nëshme, të bardha, me punë të therun, me vrima, me qame, që kur i lajshe, i hekuroshin edhe i bajshin gati të paketume, ishin një mrekulli. Por ama, lidhja me këto gratë, se të shti unë kisha arrit një moment që e disha që Merita e bën azhurin, s'kisha ma problem. Ja jepshe Meritë edhe i shërsh edhe perfekcion. Pikrisht, se cila prej punëve. Se edhe gratë vetë më na jo nërgjitsunin, se nështë herën e para ja kush bën më mirë këtë proces edhe kush tjetër. Dolen tana këta. Edhe funi, masi se pagesa ishte shumë korrekte edhe për gratë që punojshin, se nuk ishte pak shumë vështirë. Këta njerëzit po kalojshin për me shku në Maltëzi. Unë për vete nuk i kam s'kam pas kontakt me ta. Se ishin dore dytë me sa duket. Të gjallë ca kalote atje. Unë bëshe këte punën, dizenjimin, shpërndamjen edhe kontrolin e punës, herë mas herët, sepse ishte punë e materialit ma shumë. Janë nalë të legjenda, edhe kanë pa Lulevilen. Të Lulevilen nuk e kishin qennisë. E thanë drejten, sepse është ma e fështirë. Ka element veçantë dvegjel. Pikrisht, kur erdhi, e ka pa, janë nalë për drejt, në sa duket, a qënë fjallë, vjen zilja telefonit, thot, së më keni ba, atë lulen bëjt lillë, që është të legjenda. E duthet, mas 2 javësh, mëmësisht me la ba, edhe një du për Krishtlini, e thot, diqa të veçantë të krejtë. Ishit e funi, këshim mëllë si atje. Kur vjen kja Vjollca, anaj, thët, si me abamaj, anaj, po menoj, mi thash. Ishte koha të daja Lulevilen, ishin 10 kilona, da kishin shpërthy, s'më duken mirë. Urbanit të legjenda, e varun atë, me fotografu, ma nej me zmadu, atë trunë që i kaja si kapsi ashtu, me baget e kotull tavolins, e Lulevilat e varuna poshtë. E ka punu Merita nejma. Ishte punë bukur shumë, punote shumë bukur e kisha atë afer, i tha Merita mundena me kry
anaj, se ishin edhe 12 piceta, se edhe picetat kanë punën e vetë. Shpejt e kryu Merita një punë fenomenale. Për problemi ishte manaj të ngjyrat e Lulevils, se as nuk është bëj qirë, as nuk është bëj dilë, as nuk është ka një si Përzimje. Se me piktur, me një Penel. E shenjë. E bane këtë gabim, hajde shkete, hajde që njëse është ma vështirë se piktura, shumë. I krymen fakt edhe atë të dyja, a i ka meti befasum, ose ajo, nuk e di, nga puna. Kjo është, manaj, kjo lidhja që u kriju me tala këta, ne përmjet kësaj manajnën, Flutra vazhdoj, pat me kështu nërkofitar, ka marrë pjesë në shumë kësi gjanash, shkojshim Podgoricë, si shte kërkon, ata kanë ambalazhimin, kanë da gjana, kanë da mundësi tjera, po me punin e dorës nuk janë. Sepse ka fillu me ikte është interesi i punës dorës. Për të kohët e fundit ka fillu prap. Zonja Artenca, në çdo hap të jetës suaj, po të ndalesh, gjen aktivitet, gjen pasion. Asnjëherë duar lidhur, përkundrazi, gjithmonë krijuese. Ne mund të qëndrojmë shumë gjatë bashkë dhe të hapim kapituj të pafund të punës së rrobaqepsisë dhe stilimit të rrobave të fëmijëve, të stilimit të rrobave të tjera, e të tjera. Ju jeni një libër i hapur, të cilën ju e shkruani çdo ditë. Për ju nuk ka viti 72, 3, 90, 2000 apo 2022. Ju keni një hap dhe një ritëm jashtëzakonisht të admirueshëm. Ndaj jeni një grua jashtëzakonshme. Mas kësaj na bane një kërkes për rëndësia e grupimit si mas profesioneve, që Shkodra nuk e ka. Të grumullojsh, qenëstaret veç, thurjet veç, ato që përpunojnë drunin veç. Do me thanë, të jenë bashk, se vetëm të i kenë bashk, ata kanë me u konsultu, edhe kanë me pas e cila ec, e cila nuk ec. Unë e kam e panajiret që i pahen Shkodër, kanë maru të gjitha. Pse? Sepse në qoftë që nuk i mledh, edhe nuk i shef. Tu qëndron. Tu qëndron e kyçe. Atëherë në Tiranë, në fakt filloj të Flutra, të SHGP AZ-ja, për Flutur si u banen shumë aktivitete, edhe e mori një zoj tjetër, sepse këto është ma i shkafti, ma i shpejti, Tirana është Tiranë, edhe atje përplasen edhe këtu shpërdahen, nuk është ma Shkodra, sepse duhet me pas njerës që e dojnë këte punë, punojnë 4-5 vetë, bje fjala. Edhe ti motivosh, ti frumzosh, ti organizosh të gjitha. Këta i muojnë Shkodrës, ka shumë kohë që i muojnë fare. Edhe i them Valbona Paluka, që me dicem një gjënë, për shnes, për mënyren, se si e ka organizu ajo këte aktivitet të grupimit. Gjinokastra përmenet, sepse janë zot për me. Sa bukur. Përmeti, pashtu, Berati, pashtu, Korqa, pashtu. Shkodra, ishim si ma mrapa, sepse nuk ishim të organizuar. Që vjen Gjinokastra të mërën në mënyrën në ma tjerë zakonshme për punimet që qanë atje, njajtë në gjatë Berati. I kam pru 2 herë krejt grupet e këtyne grave në Shkodër. Komplet në panajirin tonë. Shofim që po bahet, sa është 10 vjetori i artizanatit në Shkodër. Unë tash, edhe mendoj si mund të organizohet ma bukur, po si mund e nëna mas me thirë Prizrenin, Prishtinën, Shkupin, Gjinokastrin, se i kam pru disa herë. E tash, një aktivitet ka që madhë dënë, por Valbona më ka një mu, edhe i ka pru të gjitha gratë e këtyne rretheve,
në panajirin e Shkodrës për 2 vjet rresht. Pavarësisht vështirësive, para ja i ka stimulu për tana problemet. Si mjetë që dështë më ba, nuk kena mundësi, thoj, me sponsorizu. Ka mundësi, po duhet këtë diqa për artizanatin. Kena shku në Bari, në Fiera de Levante, sepse pasu përbale me, se thojnë ta, për me dalë në Europë, për me dalë në komunitetin Europian, a i turisti që janë nisë, bje fjalla prej Suedijet, prej Anglijet, prej Polonijet, sa kalanaj për marrë deri në Shqipni, sa pika turistike shefaj në tanë hotelet tona s'kan asnjë. Një stand duhet me pas. Një stand duhet me pas, se zban me pas gjanat karakteristike. Të bukur, po ti që je drejtuesi i këtij hoteli kaq të madh, po bleje më 10 gjana ekstra. Pikrisht këta mësohen. Sa mendjet hapur keni zonja Artenca. Pikrisht për këta mësohen. Çfarë menaxhimit keni në organizimet tuaja? Nuk e gjen Shkodra, qytetet tjera e kanë. Në fakt, duke biseduar me ju, e sheh që njeriu merr frymëzim, pasurohet. Vetëm nga hapat tuaj, nga ai vështrim që ju keni me një ritëm zemre, por edhe me një largpamësi shumë të madhe, duke e mbështetur fort tek forca tuaj, tek pasioni juaj. Nuk e di, po... Shofë rrugës them drejten, në Rusë për shembull, para Forced Books, punojnë ato gratë çarape, 7 leshe, çarape. I them, pse nuk më dhoni, pse nuk bani gjana tjera, nuk dina. Nuk ka se nuk dina, në fakt më i tham tamal. Ata kanë met vetëm atë të vjetrën, por bajnë punë aq të pastër, bajnë punë aq të mirë. Bukur, po. Aq të bukur, Shkodra është e leme për punë. E tash sidomos që kanë ardhur edhe nga zonat rurale, disa janë dhe mos, bajnë disa punë fantastike, me thënë të drejten. Jam lidh me një grup vajza shtreja, edhe që janë këthy ma jashtë, edhe që kanë marru shkollat e kanë met pa punë, si thohet ala. Edhe shof që janë të gatshme me punu, janë të gatshme me, edhe me të me gju, edhe me dit, me qef, ja jap jo idet, pa edhe me ndimu me punën, edhe me gjitha, pa asë një problem. I thash këtë herë, bile, kjo vajza që ka hapë, kisha dasht një emision. Po, patjetër. Ashtë shumë e mirë, është këthy nga Gjermania, se nuk i ka ecë, me idejt e saj, i ka fillu punë, ka ma një dyqen, shumë simpatik, është i bë disa punë, është i vetë me dyqen artizanal punë doret në pedonale. Por edhe në këthejs aty, prap një tjetër, binë nga jashtë një diqa interesante. Ashtë edhe aj, të shita tipa që e dojnë edhe që grumullojnë disa njerës të vetes, ta duhet me mbaj. Zonja Artenca, të ecësh për krah jush, do të thot të vështrosh shumë larg. Të hedhësh vështrimin në rrënjët tuaja, por edhe në ecurin, në çdo gjë që përmbledh mjeshtrin. E nëse e them për të disatën herë, do të kishte tituj për mjeshtrit e shumta, do t'ishit ju mëse e merituara. Faleminderit se kasi unë. Sot ju jeni në çdo hap mjeshtre. Këtë ne e nisëm me sportin, por sa mjeshtri të tjera keni përgjatë gjithë ecurisë suaj. Sot besoj se ata që na ndoqën morën një frymëzim shumë të madh, jo thjesht një informacion, por një admirim dhe një respekt për figurën tuaj madhore. Jeni një grua, një shkodrane e jashtëzakonshme. Dhe për këtë ju falenderoj pafund. Ju falenderoj shumë që ishit sot në Mirëmëngjes Shkodër dhe ju uroj shëndet e jetë, e krijimtari, e punë të mrekullueshme nga duart dhe mendja juaj. Ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë për vlerësimin edhe për emisionin. Të falem shumë dhe familjes suaj të nderuar, profesorit, fëmijëve, të gjithëve. Faleminderit shumë.